Hetimet e prokuroris kanë zbuluar dhe rolin e shefi të komisjeratit të kurbini, Dritan Metaj, ta arrestuar një dit më parë si pjesë e grupit të gëzim qeles në trafikun dërkomtar të lëndve narkotike. Mësohet se Metaj u mundson të lëvizin nga një vënd në një vënd tjetër, antarve të grupit kriminal, përfshie dhe qelen, për të shputuar posto bloqeve dhe kontroleve të policis. Nga hetimet ka rezultuar se shefi policis ka ushtura kontrole fiktive edhe në banesën e familjarve të qeles, për të lehtësuar pozitët në rast të gjetje së sendeve të jashtë Po kështu hetuësit kanë dyshime të përfshirje të gëzim qelës, edhe në tentativën për të trafikuar një sasi për rreth 22 kg heroin, që u kap në rinas në prill të këti viti. Në atë kohë në pranga u vu të redhe një vjeqari Armando Papa dhe u shpa në kërkim një person tjetër. Si pas hetimeve, dyshojt se lënda narkotike vinte nga Turqia dhe më pas përpunojnë në zonën e fushkuqes. Një dit më parë, policia e shtetit vuri në pranga dritan metajnë dhe shpallin e kërkim, gëzim qelen Arbendalipajn dhe Roland Guzën. Si pas progurisë të posashme, këta persona rezultojnë të përfshirë në trafiku në dërkomtar të drogës dhe gjithë shka është në vijim të operacionit flak